Të nderuar shikues, do të flasim tani për një temë që ka kohë që diskutohet në Kosovë, është përmbajtja e teksteve mësimore në shkollat e Kosovës. Temë kjo që ngritet pas reagimit të shoqërisë tonë kur ata hasin në ofendime për ndonjë komunitet në këto tekste, apo edhe për ndasit gjinore që shprehen në këto tekste. Do të flasim me dy të ftuar në studio. Kam të ftuar zotri Abdullah Zeneli, është shkrimtar nga shtëpia botuese Busuku. Mirë se erdhe zotri Zeneli, faleminderit për prezencën. Faleminderit për ftesën. Si dhe zonja Majlinda Zhitia Gjela, ajo është prodekane në Fakultetin e Edukimit. Mirë se erdhe. Faleminderit për prezencën. Para se të nisim bisedën, preferoj të shkojmë një kronik për të treguar shikuesve se për çfarë kemi fjalën më saktësisht. Është kronika e përgatitur nga kolegja ime Edita Islami Ahmeti, është për përmbajtjet fyese diskriminuese në tekstet mësimore që kanë shkaktuar një shqetësim për një pjesë të madhe të prindërve, të cilët i kanë publikuar shqetësimet e tyre në rrjetet sociale dhe kanë kërkuar që këto tekste të ndryshohen. Edhe në këtë vit shkollor, gabimet përmbajtësore, drejtshkrimore në librat shkollor po vazhdojnë të raportojnë nga prindërit e mësimdhënësit. Përmbajtjet fyese diskriminuese kanë shkaktuar shqetësim të madh tek një pjesë e madhe prindërve, të cilët fotot i kanë publikuar në rrjetet sociale. Së fundi janë publikuar foto nga libri edukatës muzikore për klasat e para, në të cilën refreni i këngës 2 dele 300 pare përshkruhet në libër dhe nga shumë prindër është konsideruar i papërshtatshëm për nxënësit e klasës së parë. Në librin e klasës së 5, Njeriu dhe natyra, potencohet që femrat që e zbulojnë belin rrezikojnë të mbeten sterile. Pastaj në tekste shkollore vëren stereotipe tipike gjinore. Në librin e gjuhës shqipe për klasën e dytë, në një detyrë kërkohen që të lidhen grupet folore me kryefjalën. Pra duhet të formësohen fjalit me lidhsa, se djemt lexojnë libra, ndërsa vajzat punojnë me grep. Në libër të klasës së 5 të shkollës fillore, në një tregim të ashtu quajtur humoristik, vajzat përshkruhen si frikacake, të dobëta e lajkatare. Ato ecin duke u tundur, s'kan pikë force, 1 e 2 veç të klithin din. Janë këto pjesë të tregimit humoristik të përkthyer në këtë libër. Ta shembuj janë në librat me të cilët mësojnë nxënësit në shkollat e Republikës së Kosovës. Në librin edukatës qytetare për klasën e 9, autorët e tekstit kanë ardhur në një konkludim jo të drejtë, duke potencuar se pavarësia ekonomike e grave është një nxitës për shtimin e shkurorzimeve. Prindërit janë të shqetësuar për këto tekste shkollore me të cilat edukojnë fëmijët e tyre. Ata kërkojnë të ndryshojnë këto tekste me përmbajtje fyese dhe diskriminuese. Studio jo rastisht kemi zgjedhur 2 mysafirë të cilët nuk vinë nga institucionet, sepse institucionin Ministrinë e Arsimit e kemi në një kronik për mos lënë anash dhe për të pasur përgjigjen që ata kanë për temën, por kemi vendosur t'ja analizojmë, zotri Zeneli. Ka kohë që diskutohet për këto tekste mësimore. Këto ishin rastet e fundit ku kanë reaguar prindër, nxënës në rrjetet e tyre sociale, sepse aty thënë të drejtën po bëhet shumë shpesh debati dhe po nxitet për të debatuar tutje. Por ka pasur në një rast kur është ofenduar një komunitet si fëmijët ose njerëzit e prekur me sindromën Down dhe është reaguar nga ministria për t'u larguar. Ka edhe tekste të tjera. Çfarë po ndodh me këto libra në shkolla? Në fakt, kjo është pasqyrë e kretë shoqërisë. Po harrojmë një fakt që shoqëria jonë ka bërë një ndrim rëndësor, radikal si quhet, nga një sistem komunist ka kaluar në një sistem kapitalist. Dhe ende njerëzit që udhëheqin sot në vendet kyçe, ende mendojnë që është ajo vedi e dikushme, me nonshalancë shkohet, me nonshalancë përgatiten tekstet, abuzohet me konkurset për tekste shkollore, jashtë dorës zgjatur e partive që kanë qoftë botuesit e tyre, qoftë autorët e tyre, qoftë tekstet e tyre të jenë plan parë. Bëhet një luftë jo e drejtë, kur bëhet kjo luftë jo e drejtë në aspektin formal prapa kulisave për të ardhurit e tekstit, merren me çfarë bëhet tek përmbajtja. Tek përmbajtja që është elementi dorës dytë apo i tretë. Nganjëherë madje edhe shikohet cili është autor, i cilës parti është, i cilët klan, i cilët kësaj. Domethënë, ne kemi trashëguar një vedije të tmerrshme. Pa u menjanuar kjo vedije, kot është. Domethënë, kot arsimi është gjendje katastrofale, e kanë analizuar edhe ndërkombëtarët, edhe nxënësit tonë. Unë jam prind, kam 6 fëmijë, e di shumë mirë me secilin fëmijë derisa
kanë ecë me shkollë fillore, me shkollë të mesme, me fakultete, bile kam edhe gotën për doktoratur në New York, pa ndihmuar asnjë që ndark, se si kam ato mundësi unë. Por talenti, puna që bëhet në familje, vizioni që bëhet, se po të mbetej në mëshirën e arsimit, në mëshirën e politikave që ka sot Ministria e Arsimit, më vjen keq që nuk është fajtor ministri aktual, sepse kjo zvarritet ka vite, duhet të thënë këto. Nga mandatin mandat, nga ministrin ministër. Dhe është për koincidencë, asnjë ministër i arsimit s'ka gjetë kur kohë 5 minuta me botuesin më të mirë të Kosovës, ndoshta edhe botuesin më të mirë shqiptar, 5 minuta t'ia kushtoi një botuesi, ta tregoj vërejtjet e tij njerëzore, kam kryer shkollën normale, unë e di si bëhen tekstet. Në vitet 67-71 kam ditë këtë sistemet shkollore të Europës dhe të botës më të mirat, më të avancurat si funksionojnë. Kam ditur atëherë kur s'ka pas internet, po sot s'ka di, që frekuentoj Parizin, frekuentoj Frankfurtin bje fjala, frekuentoj, jam në rrjedh të kretë botës, jo vetëm letërsisë, që kam sjellë shkrimtarët më të mirë aktual për momentin në Shqip, po i përcjell edhe zhvillime tjera në gjitha fushat i përcjell. Është paradoksale me çfarë po ndodh. Dhe po më thoni zoti Zeneli që nuk po pyetën njerëzit profesionistë dhe askush po merret me përmbajtjen e teksteve. S'kan marrë mendimet e njerëzve që i shikojnë të gjëra esull, që i shikojnë, domethënë, pa partishmëri, që i shikojnë pa interesa klanore, që i shikojnë pa përfitime. Unë jam botues, kam mundur, më janë ofruar edhe, unë kam konkuruar në ministri edhe për abetarën gjithë popullore dhe gjithë kombëtare. E kam marrë një autor që ishte partia pushtet këtu edhe atje. Unë libri abetarja më e jashtëzakonshme që ka qenë ajo që kam konkuruar, edhe s'konkuroj më kurrë në Ministrinë e Arsimit. Kjo është e tmerrshme që ka ndodhur. Sa puna bëhet derisa të konkurrosh, sa shpenzohet, edhe pastaj zhgënimi. Edhe buzuku nuk merret me tekste shkollore, edhe di që humbim para, humbi gjitha, po kam një moral, një ndërgjegje, që nuk duhet të abuzoj me tekste shkollore, sepse është e ardhmja e fëmijëve tanë, është vizioni i fëmijëve tanë, po e përmend edhe një gjatë para se të mos bëhemi mërzitshëm. Fëmijët tanë sot janë para arsimtarëve me internet, me të rrjedhat botnore. Monotone që ose janë tekste stereotipe, që dhe plus këto problemet që më përmendën në këtë kronikë shumë bukur. Është të tmerrshme kur fëmia është më i avancuar se arsimtari, kur fëmia flet më mirë gjuhën letrare se sa arsimtari. Kur në një fjali bën gabime dhe fëmia im thotë arsimtari profesor do të ke gabim këtu. Ti thua më gabim. Kjo është realiteti, jënë keq që du të them, po du të themi. Do ty në debat edhe zonja Majlinda vjen nga Fakulteti i Edukimit dhe aty dalin këta mësimdhënësit të cilët thënë të drejtë, nuk është se është faji i tyre, ata ka një plan program. Biles diku thuhet që ndoshta do t'ishte edhe detyre mësimdhënësit t'ja anashkalonte disa nga këto faqe. Do t'ishte gabim, zonja Majlinda, nëse do t'a anashkalonte atë që vllai im lexon libra, ndërsa motra ime punon me grep. Nuk kam menduar ndonjëherë që në 2018 do ta lexoj një tekst të tillë, thënë të drejtën. Ne në Fakultetin e Edukimit vazhdimisht kemi bërë analizën e teksteve mësimore dhe për secilën klasë, do thotë sepse ne përgatisim kuadro për të gjitha nivelet e arsimit. Ajo që duhet ceket në këto momente është se tekstet shkollore në Republikën e Kosovës janë botuar dikon vitin 2001 dhe pak tekstet të tjera janë botuar vite më vonë. Shumica e teksteve shkollore janë botuar në vitin 2001 dhe këto tekste përdoren vit pas vitit deri në vitin 2018, kur masht ka shpall për herë të parë, do të thotë pas kësaj periudhe kaq të gjatë, konkurs për botimin e teksteve të reja shkollore. Kështu që në qoftë se nisemi nga ky aspekt që tekste shkollore në Kosovë ka kohë që nuk janë botuar dhe të reja, atëherë mundemi me kuptu që me njëherë pas luftës në vitin 2001, kur autorë të cilët zakonisht në bazë të analizës autorëve të cilët kanë botuar tekste vinë prej nivelit lartë akademik dhe nuk janë mësimdhënës të klasave përkatëse të cilët edhe janë mësimdhënës të cilët edhe njohin shumë më mirë moshën e fëmijëve me të cilët punojnë. Do thotë kjo mendësia dhe ato kriteret të cilat janë marrë parasysh në vitin 2001 ka ndryshuar plotësisht, ka ndryshuar mendësia në përgjithësi
Dhe ne presim që kësaj radhe të kemi tekste më të mira, duke parë që edhe konkursi ka qenë më i hapur dhe nuk ka pasur kriteret të cilat përcaktojnë përzgjedhje të ngushta. Konkursin e fundit, i cili pritet diku vitin e ardhshëm të përfundoj. Pra, prej vitit të ardhshëm, mësuesit tanë që punojnë me kurrikulën e re do të kenë tekste të reja shkollore. Të rishikuara apo të reja? Jo, të rishikuara plotësisht të reja. Këto tekste të cilat janë tash në përdorim, janë rishiku disa herë pjesërisht vetëm në bazë të reagimeve të prindërve ose të organizatave jo qeveritare dhe nuk ka pasur një analizë të thellë të secilit libër ose anulim të një tekstit që mos përdoret, pra nuk ka ndodhur një gjë e tillë. Ajo që ne i përgatisim si mëdhënësit e ardhshëm është ideja që mësimdhënësi nuk duhet të jetë rob i tekstit shkollor. Në asnjë sistem arsimor nuk rekomandohet që mësimdhënësi të jetë të lidhet vetëm me burimin e vetëm që është teksti shkollor. Ne mësojmë studentët e rinj që të jenë të pavarur në kërkimin e materialeve të reja që janë bashkohore, që janë të kohës, që janë aktuale, që janë për fëmijë, për moshën. Për atë që tha dhe zotëri Zeneli, që sot kanë nxënës të cilët janë shumë kërkues. Të jenë sepse do dilshin edhe qesharak mësimdhënësit në qoftë një informatë të cilën e vrejnë që është e gabuar ose te i kaluar dhe ja mësojmë prapë fëmijëve duke ditur se është e gabuar. Rastet të cilat i përmendet, zakonisht mësimdhënësit i kalojnë, do të thotë ne ju rekomandojnë që ti kalojnë dhe fare nuk mos merren me atë tekst, jo që mos merren vetëm me pyetjen, por ta anashkalojnë tërë njësinë mësimore dhe të marrin një njësi tjetër që është më adekuate. Kështu që ata nuk janë të obliguar në asnjë mënyrë që të jenë robër të këtyre teksteve. Ka burime të shumta të informatave, nuk është vetëm teksti burim i informatës. Duhet thënë që janë edhe prindërit, sepse duhet lidhë me fotografinë që e kemi prapa në ekran, besoj e ka edhe publiku. Duhet thënë që janë edhe prindërit që ndonjëherë ndihmojnë për shkak të emancipimit të shoqënisë edhe të asaj që dëshirojnë që gjeneratat e tjera të mos edukohen në këtë mënyrë. Për shembull, këtu shohim në detyrë shtëpie që me qëllim është bërë që vëllezërit e mi punojnë me grep dhe vllajin punon me grep për ta larguar këtë stereotipin gjinor, pavarësisht ndoshta organizatave ndryshme që merren me barazi gjinore që ndikojnë, është më mirë kur prindi në shtëpi e bën një gjë të tillë. Kjo është shumë Dhe nuk po di çka ka thënë mësuesja më pas. Po, këtë nuk e di, megjithatë do të thotë prindërit janë partneri i parë më i rëndësishëm në zhvillimin e shkollës. Do të thotë një shkollë cilësore matet me nivelin e bashkëpunimit me prindërit që ka sot. Do të thotë ne rekomandojmë edhe mësuesit e ri që të marrin parasysh backgroundin e prindërve, që të marrin parasysh profesionet e prindërve, që shkolla të jetë më cilësore dhe më e përparuar. Kjo është një shembull shumë i mirë ku prindi ka luajt rolin e vet dhe e ka ngritur ashtu vetdijen edhe të mësimdhënësit nëse ka qenë ndonjë mësimdhënës më në moshë, ose ne kemi kuadrët e cilat punojnë në përshkolla, pa dashur t'i etiketojmë asnjë grupacion të mësimdhënësve, por nuk e kemi, ka një larëmani të madhe të komunitetit mësimdhënës, mësimdhënës që nuk janë adekuat për lëndën, rasti kur mësimdhënës i muzikës ose i artit figurativ mban edhe muzikën, edhe edukimin fizik në mungesë të orëve, në mungesë të kuadrove në përfshatra e kështu me radhë, sa për të mos humbur vendet e punës. Dhe këto janë probleme të cilat lidhen njëra me tjetrën. Tekstet mësimore, tekstet shkollore zakonisht nuk rekomandohen sot në botë që të përdoren edhe së tepërmi. Do të thotë rekomandohen mësimdhënës sepse teksti shkollor kurdo që botohet, nuk ka mundësi që të ribotohet çdo vetë përmirësohet. Në asnjë shtet do të thotë të përditësohen deri në atë mas sa shkon informacioni, sa shumë fishohet informacioni në botë. Kështu që tekstet asnjëherë nuk mund ta përcjellin trendin e informatave që zhvillohen. Mësimdhënësi është ai i cili e përcjell trendin e informacionit dhe anashkalon ose shton përmbajtjen bazuar në aktualitetin që Kjo është mirë, kjo është gjeneratë e re e mësimdhënësve që uroj që në bazë të asaj që sot janë studentë të Fakultetit të Edukimit në të ardhmen ta vënë në praktik, por ne kemi mësimdhënës zotëri Zeneli që nuk dalin shumë prej teksteve mësimore dhe atë që përmendi zonja Majlinda të ky përditësimi që është i pamundur, sepse përditësimi ndodh në rrjete në teknologji, por nuk mund ndodh në libër. Pra, e gjithë kjo, nëse flasim në vitin 2000, edhe viti 2000 nuk është një vit i cili ku mund të thonim që femrat të cilat janë të pavarësuara ekonomikisht janë rrezik më i madh për divorcin.
Edhe nëse arsyetojmë me kohën, nuk... Çështja e botimit vitin 2000 tregon edhe një 20 vjeçar më herët, sepse ata tekstet që kanë bërë ato tekste, e kanë një diet 20 vjet, 30 vjet më herët. Jemi gjithë shekulli, nuk ka fjalë vetëm për vitin 2000, po kemi se ai ka bardh, që ka shkruar ka bardh, domethënë faktikisht ato janë 50 vjet të vonuara. Merren ku jemi ne 50 vjet më vonë. Po marr një shembull. Para lutte kam pas probleme me çunin tim, se un kam dëshirë të jem praktik. Edhe çunin doja ta regjistroja në shkollë klasën e parë. Jo, është i ri, domethënë se ka moshën për të pranuar. Dhe në ato momente kalon njëri, thotë, çka ka ndodhur? Thotë, s'po ma regjistrojnë djalin. I sheh këtu tabela këtu? Ti ky djali kam shtyp. Se djali dinte shkrimlezim, dinte kompjuter, dinte gjitha, ja ka bë tabelat shkollës, xhet fisa që është ashpër. Ju e dini. Domethënë ja ku janë, nuk pranonin fëmin tim, rrezar vjeç ka qenë, i cili dinte shkrimlezim, dinte kompjuterin, dinte në internet, dinte gjëra. Ja ky është niveli i arsimit ton. Po flas për vitet para luftës. Merë ku jemi sot. Ku jemi sot. Nuk e kuptoj se si harxhohen këta miliona koti. Kamera shteti sot nuk shkohet me tekste fare, jo, aq janë ngarkuar. E dini sa kilogram vajzën time den klasën e 7 dash me çantë me shkon ja për cjell mos më deformu kurrizin. Bartin kot. Ato janë miliona. Sepse ju e dini kanë 11 vjet që tekste shkollore i përfalas në mënyrë. Pa çfarë shpëlamje parash bëhet ato. Kur ju me media nuk keni hyrë të shihet apo fryen ato faktura si po shkojnë ato faktura. Të merresh. Unë jam botues vet kam, edhe është interesi im edhe ti bëj ca para. Po nuk i bëj me tarmën e fëmijëve tanë, është të mërshme çfarë fundohet. Po e përmeni kësë me thonë, kam Terambuja jem përpjek 5 herë që s'ka pas kohë të pranoj 5 minuta. Një këshilltari ti, një Gjoshi, thoshtë do të jem avukati yti, kur mandatin e tjesë ka pranuar. Mos flasë edhe për këtë tjetër që është do me thonë i partisë nisma, unë e kam shok shkollën, normale, Jakub Krasniqin e kam. Domethënë s'kam pas fuqi njeriu që kam muhabet me të miqësor, që të ndikoj të ai ministër 5 minuta shkoj t'ja tregoj të probleme. E çerdhati kjo, ose ministri i kulturës. Vjen keq se duhet ta tregoj edukatën time, çfarë meriton ai. Unë do të bëj grevurie para Ministrisë së Kulturës, aq janë jashtë realitetit, ja. Po janë para tona më ato. Janë para tona, para të fëmijëve, është armja e fëmijëve tanë janë. Ju e dini fort mirë, Majdina Kelmendi duhej shkonte te një shtet tjetër, sepse nuk ja vartë shteti ynë. Nuk ja vartë, derisa bëri atë që e bëri, ose po shkoi me flamur mbi fjalat Kazakistanit ose Dimoni. Dimoni, ha? Unë nesër fillon panajiri Tiranës, unë nuk shkoj. Shan revoltë se do të bëj grevurie para Ministrisë Kulturës për idiotizmat që ka bërë ndaj një botuesi më të dëshme që ka bota shqiptare. Ju e dini, kam sjell shqiptarin më të madh Francës në Kosovë. Është dalë te Berlinit atë ditë në aeroplan sepse duhej në ora 3 ishte në librarin Buzuku. Çishte tekste shkollore, çishte ku jemi ne, ha? Në fushën e letërsisë, se në mbulojë nuk kam përgjegjësi. Unë jam rrjedha botnore. Ku është Ministria e Arsimit? Ku janë tekstet? Çesharak është ajo. Po, një nga tekstet që ishte aty, zotëri Zeneli, ishte te një tregim humoristik, i cili u komentua shumë për këtë forcën e vajzave. Aty me sa kuptova unë, pas një ulëmtimi është që është përkthyer, po nuk është përkthyer mirë, se realisht në gjuhën angleze ai tekst flet për diçka që nuk duhet ta besojnë fëmijët, ndërsa këtu është sjellur si tregim humoristik dhe i është dhënë kjo çasti. Edhe këtu është roli i mësimdhënësit, zonja Majlinda, për mos ta lënë ta lexojnë ashtu siç është. Tani do del besoj në dualje. Të mbroj gjinin, femnore mbrojon. Po femnat më të bukura i kemi që na prezantojnë botë me gjitha. A do një përmeni vetëm femna. Ku që ka me do të femna? Çështja është fëmijët derisa rriten, edukohen, libri luan një rol të rëndësishëm. Është një shembull që zakonisht rekomandohet në standardet për përpilimin e teksteve, që të nisemi prej asaj që është pozitive, dhe sepse fëmijët vështirë kuptojnë dhe kanë tendencë me imitu atë që është negative. Do thotë ne ju rekomandojmë mësimdhënësve që në qoftë se nuk mund të gjejnë materiale tjera alternative, ata duhet vetë të modifikojnë dhe të krijojnë material informativ me vetë forcat e veta. Do thotë,
në rastet kur ka paragjykime gjinore, mësimdhënësi nuk duhet merret me atë tekst, pra ai duhet ta kaloj sepse lejon edhe kurrikula e vjetër edhe kurrikula e re që 20% të përmbajtjes ka mundësi fleksibiliteti që mësimdhënësi ta ndryshojnë në tërësi. Është çështja që mësimdhënësit e tonë janë shumë mekanik dhe sidomos gjeneratat më të hershme i besojnë shumë tekstit shkollor dhe kjo nuk është ajo që mënyra se si ne duhet edhe t'i mësojmë fëmijët. Fëmiu sot duhet edukohet me dyshimin për çdo gjë. Do të thotë, ai nuk ka nevojë që verbërisht i besojë edhe informatave. Duhet synu që fëmijët të bëhen ulumtues dhe verifikues të informacionit edhe në qoftë se është teori shkencore ajo. Do të thotë, dhe kjo është ideja që mësimdhënësit e kanë lirinë që t'jenë fleksibil, vetëm se nuk janë të edukuar në atë mënyrë që këtë fleksibilitetin që ju lejohet edhe me praktiku. Ndjekim bashkë kronikën, sepse në këtë kronikë janë të përfshirë edhe mësimdhënësit, edhe Ministria e Arsimit, për parë se çfarë mendojnë ata për këto tekste. Duhet thënë që Ministria edhe në këtë studio ka thënë që do të vinë tekstet e reja mësimore, kanë dhënë një datë. Shpresoj shumë që në këtë datë, e cila ishte kohë e hershme, mos të ketë më gabime të tilla. Gjithsesi do ta shohim këtë kronikë ku deklarohet edhe Ministria e Arsimit. Pakënaqësitë me përmbajtjet e teksteve mësimore ende po vazhdojnë tek ne. Këto janë shprehur nga prindërit e mësimdhënësit. Një mësimdhënës i klasës së 6 duhet të përdor librin e një klase më lart ose një më poshtë për t'i shpjeguar temat të cilat janë për klasën e tij. Kjo ndodh pothuajse me të gjitha klasat. Ka probleme të lënda matematikës. Do thotë, shpjegoj diçka në klasën e 6, duhet me marr arsimtarja librin e klasës 8. Ose arsimtarja e matematikës shpjegon për numrat me shej, tash me plan programin e ri, ndërsa numrat me shej janë deri tani në klasën e 7. Arsimtarja detyrohet që shërbehet me librin e klasës 7 te klasa 6. Bile, edhe klasa 7 është me kurrikul. Do thotë, ata vitin e kaluar nuk di, sigurisht ata i kanë pas përsëritje të njëjta. Që do thotë që 2 vite klasat e 6-ta, gjithsesi të 7-tat kanë problemin e shumë lartë. Përveç përndarjes së temave në përklasa jo adekuate, parregullsi dhe reagime ka pasur edhe për përmbajtjen e këtyre librave, të cilat janë cilësuar si jo të përshtatshme për moshën dhe mesazhet që përcjellin ato. Në këtë rast është mësimdhënësi ai i cili sipas kurrikulës e cila ka rezultatet e kompetencave të fushës, temat mësimore dhe rezultatet lëndore, nuk lejon që të futen të tilla njësi që nuk kontribojnë në njohuri, aftësi dhe kompetencë të nxënësit. Ndjenja sociale e fëmijëve të mësimdhënësit është obligativ që para se ta shpjegoj njësinë mësimore, po nisa te matematika dhe pse është shkencë, duhet në ta përpunojmë që mos na del diçka që s'ka kuptim, se të mësimdhënësi pa përgatitur edhe në lëndën e matematikës mund me dalë befasi. Nëse ti nuk përgatitesh për orë, mund të dalë në detyrë që është e shkollës të mesme apo ta diunë. Do thotë edhe te këto lëndë shoqërore që po potenconi, sigurisht mësimdhënësi duhet me qenë vigjilent dhe me kaluar citat nëse është e papërshtatshme për kohën dhe momentin. Edhe profesionistë të edukimit theksojnë se tekstet aktuale kanë një mori problemesh, të cilat nuk do të duhej të përsëriten në tekstet e reja. Deri atëherë kërkohet që mësimdhënësit në bashkëpunim me prindërit t'i tejkalojnë këto mangësi. Shkruesi i tekstit që të mos ketë paragjykime, të mos ketë informacione jo adekuate, të mos ketë stereotipe të ndryshme, të cilat e vështirësojnë dhe me një farë mënyre e japin një kohje të gabuar të edukimit fëmijës. Për shembull, ka për shembull tekstet shkollore, të cilat po e supozoj e fundit ishte libri biologjisë që e kisha duke konsultuar së bashku me fëmijë, termat për klasën e 6. Termat të cilat ishin në atë libër vërtet ishin pakuptueshme nga ana ime, Elena më mos flasi për nga ana e nxënësit. Dhe ideja është se çfarë po dojmë të na shërbejnë, pse dojmë të na shërbejnë këto libra. Na shërbejnë për të ndihmuar nxënësit për kuptuar njohuri të reja, apo thjesht ta plotësojmë një kërkesë që është e domosdoshme të kemi një tekst. Sipas pedagogës Arlinda Beka, autorët e librave duhet të kenë kujdes në atë se çka donë të përcjellin tek nxënësit me përmbajtjet e tyre. Ka i koha që figura e femrës është konsideruar vetëm të jetë
duke u marrë me punë konkrete, kuzhina, gatimi, thurja me gjërat të ndryshme të tëtë. Tani jemi pjesë e një bote moderne, bote të civilizume, në cilën rol shumë të rëndësishëm ka dhe femra. Dhe pikrisht për këto e thashët e më herët që stereotipe gjinore janë gjërat të cilat që në fëmijërinë e hershme duhet të largohen. Nuk ka të bëjë më me gjinin, po ka të bëjë me njerëzimin, ka të bëjë me atë se çfarë je ja të bësh, ka të bëjë me shkatësitë të cilat një i ri apo një ere duhet i ketë në të ardhmen. Do të jenë gjëra të cilat vërtet është për t'u shqetësuar. Fatmir Bytyqi nga Ministria e Arsimit theksoi se për të tejkaluar të gjitha këto parregullsi, së fundi janë dërguar në përshkolla udhëzues për mësimdhënës se si të punojnë me këto tekste. Në këta udhëzues, ata i kanë sharimet e nevojshme, kuptohet për një mësues i cili është eksperues, i cili punon, se ai do di të nxjerrë edhe do di se si ti qaset tekstit vjetër konform kurrikulës së re. Unë mendoj se me këto udhëzues do të zgjidhet ky problem. Donë se udhëzues janë vënë pak, unë ju kërkoj falje edhe nxënësve, edhe mësimdhënësve, edhe prindërve, por megjithatë për shkak të agjendave që ka pas ministria. Në hartimin e teksteve të reja, sipas tij, janë formuar grupe ekspertësh, të cilët do t'i shqyrtojnë me detaje të gjitha problemet. Vetë fakti që po bëjmë tekstën këtë kohë, e kur vendet e avancume në arsim i kanë heqë tekstet, tregon se na jemi shumë brapa atyne, por megjithatë do të bëjmë tekstet të cilat vërtet do t'i ndihmojnë edhe nxënësit, edhe mësimdhënësit që cilësia në arsim të ngritet. Bytyqi theksoi se më 1 shtator të vitit të ardhshëm do të jenë të gatshme tekstet e reja, me të cilat do të eliminohen të gjitha këto probleme. Rikthehemi në studio me sa dëgjova ishte shtatori vitit të ardhshëm me tekstet të reja, duhet thënë se diçka ishte e mirë për Ministrisë e Arsimit, tha jemi mbrapa se në këto kohë kur shtetet e avancuara i kanë larguar tekstet, ne po bëjmë tekste, por lajmi i mirë është që ka një konkurs, zoti Zeneli, për ta ndryshuar këtë gjendje, për të pasur tekste të cilat i përshtaten kohës dhe të cilin një gjenerat tjetër e cila nuk përballet me këto stereotipe gjinore, me këto ofendime ndaj një komuniteti, ose me këto dyshimet e mësimdhënësve dhe prindërve se si t'u thojnë fëmijëve që kjo që përshkruhet në libër është gabim. Po, do të jemi optimist që pas një vjetë ndoshta ndryshon diçka, po ajo nuk ndryshon brenda një vjeti, sepse do të shihet ato tekste janë vërtet tekstet e duhura, po nuk janë, domethënë do ta bëjnë jetën e tyre. Domethënë do të kalojnë një 20 vjet, sikur që sot jemi pas 20 vjetë domethënë tekste, kështu që nuk pres ndonjë gjë. Pse mendoni se nuk mund të ketë kualitet cilësi në këto tekste? Duhet shumë punë? Sepse do të bëhet si botues, si shkrimtar, më tregoni për procedura se si do duhej së bashku me zonjën Majlinda, si do duhej të ishte një tekst i cili është në dorën e fëmijëve të kësaj Kosove. Shumë e thjeshtë sepse konkurimi është shumë i hapur, domethënë kuptimin i hapur sa ai shkon me forma tjera. Për një lancë aktuar mund të shkojnë 10-15 tekste, pi fjala, 10-15 tekste, 10-15 autorë të ndryshëm. Ato tekste kanë kalu të recenzent, zakonisht janë detyrim me qenë dikush i protestit arsimor. Edhe tash ato 10-15 do të fitojnë me siguri, jam shumë i bindur nga përvoja deri sotme, që do të fitojë autori që ka një lidhje me botuesin, që ka një lidhje me qeverinë, që ka një lidhje me partinë. Prap teksti mirë do të mbetet, se ka tekste të mira. Kem tekstshues shumë të mirë, që njohin profesionin, që njohin lanë të caktuara, por nuk arrin të përtojë. Në këtë formë si është, sepse është katastrofë të nderohet arsimi dhe të nderohet kultura dhe të nderohet letërsia. Arti të nderohet, kjo vështë një ndodhë. Është pabesueshme. Domethënë se unë e di nga përvoja me librin. Fiton libri që është më i lirë. Çka më i lirë, domethënë ai çik fotokopiohet. Ky është realiteti. Unë nuk pres që do të ndodhë diçka e mirë, s'do të ndodhë mrekullia. Tash po flas në fushën time të letërsisë, ende është dominon në gjitha tekstet ku është letërsia, dominon realizmi socialist. Skandaloze. Ende është realizmi socialist lufta e klasave. Duhet partizanët me fitu gjithçysh. Kjo është fatkeqësia jonë. Duhet kaloj, duhet vdesin këta gjitha ata koloset që i kemi që e kanë gulfat letërsi. Kur vdesin këta, shpresoj që lëviz diçka. Këta trit mendojnë ndryshe, edhe mirë që mendojnë, kanë mendimin e tyre, i vjen atë ditë atyre. Por kur të pushoj
dora e zgjatën e sferë të interesit është të mërshme çfarë ndodh me 1 miliona. Do të dalim edhe të po, zonja Melina. Unë po mendoj që jam pak më optimiste në kësaj radhe, do të thotë... Kjo më shkak se u hap konkursi apo? E para është gëzimit që u hap një konkurs, sepse vite me radhë nuk hapej dot asnjë konkurs për të largu këto librat e vjetra dhe për të ardhur libra të rinj. Kjo është lajmi më i mirë. Dhe u hap pas një presioni kollaj publik, zonja Melina, prej njerëzve dhe shoqërisë civile dhe misioneve ndryshme nëpër media. Ka pasur vazhdimisht presion. Kjo është hera e parë, do të thotë që po konsiderohet si rëndësishëm ky presion dhe po janë ndërmarrë hapat e parë. E dyta është që Ministria e Arsimit para disa viteve ka hartuar një dokument që quhet Dokumenti mbi standardet e hartimit të librave, teksteve shkollore. Në kohën kur janë botuar tekstet shkollore në dy mene, nuk ka pas një orientim fare, do të thotë, nuk ka pas një kurrikul 3 me rezultate të nxënit për secilën lanë specifikisht. Tash edhe tekstet shkollore të cilat do të botohen tash, do të bazohen mbi bazën e atyre rezultateve të nxënit të cilat i parasheh kurrikula për secilën moshë veç e veç. Librat e vjetra kanë pasur probleme edhe me përshtatjen me moshën, do të thotë. Nuk ka qenë shumë herë kemi pas raste kur psikologët e zhvillimor kanë hasur në informacione që nuk përshtaten me moshën e fëmijëve. Kështu që tash ekzistojnë standardet për hartimin e teksteve shkollore. Është kurrikula e re që t'i jep rezultatet e të nxënit. Dhe tash edhe autori e ka më të lehtë të hartojë një tekst shkollor, sepse ka orientimin nëse veç po ndërlidhen me çështjen e paragjykimeve gjinore dhe stereotipeve, atëherë mund ta shohim që tek standardet mbi bazën e cilës do të hartohen tekstet e reja, është kërkesë parsorë, do të thotë ikja e stereotipeve. Unë jam më optimiste që unë besoj që nuk do të kemi libra çfarë i kemi pasur. Do të thotë, megjithatë unë nuk jam shumë idhëtare e teksteve shkollore. Do të thotë, mësimdhënësit duhet jenë të hapur që të tillë të mendojnë në krijimin e materialeve. Dhe këtë lejon kurrikula po më thuaj. E lejon kurrikulare. Është më rëndësishme që në fund të vitit shkollor fëmiu të ketë nxënë këto, të ketë arritur këto rezultate dhe ti arrisi të dush ato rezultate. Përdor materiale të cilat ti gjen prej teksteve. Sepse duhet të thënë që edhe mësimdhënësit është mentaliteti. Po, është mentaliteti i robërimit me tekstin shkollor. Do të thotë këtë duhet ta kem parasysh mësimdhënësit, që janë të lirë të dalin prej teksteve shkollore dhe është e rëndësishme që të arrijnë rezultatet e nxënit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mësimdhënësve ju jipen në fillim të vitit një listë me rezultatet e nxënit dhe ju thuhet pas një viti ne vim dhe ju vlerësojmë nëse fëmijët i kanë arritur këto rezultate. Materialet didaktike, tekstet, burimet e tjera të informacionit i zgjidhni vetë. Por ne do të vim t'ju vlerësojmë vetëm nëse fëmijët i kanë arritur rezultatet dhe ju do të përgjigjeni për këto rezultate. Do doja të ndërlidhem pikërisht si vazhdim i kësaj, që i tha shumë bukur. Çka duhet bëj arsimi, gjën e parë që duhet ta bëjmë elementare është ta krijoj shprehinë e leximit. Shprehja e leximit nuk krijohet vetëm te tekstet didaktike, te tekstet e thata shkollore, duhet të ketë bibliotekën, do të ketë letërsinë, do të ketë këtë botën do ta ketë aty. Unë jam formuar në bibliotekën e shkollës normale. 35 nxënës kemi qenë, 2-3 lexonin. Ata 2-3 kanë bërë diçka në jetën 50 vjeçare, kanë bërë diçka. Ai që nuk shkon, nuk e shpleton një libër, sepse të gjitha lëndet mesimore, gjëja kryesore që i lidh ato është të shprehurit. Qoftë me një formulë matematikore ti duhet të ta shprehësh atë formulë atë barazim, të arsyetosh me fjalë, me një fjali, me dy fjali. Qoftë një nxënës ke arrit që nga truri i tij ta formoj një fjali në rregull, ti ke kryer misionin ndaj nxënësit. Kjo nuk po ndodh me arsimin tonë. Shikoni vendimet e gjykatave, shikoni se kanë pas punë shumë me gjykata, shikoni një shkresë bëhet, shikoni pe institucioneve si dalin ato shkresë. Komunikatat për media. Po kjo është skandaloze. Domethënë nuk është investuar që nxënësi, studenti, një fjali kur ta thot mirë pa gabimin. Një fjali që sa i ditë thur, ta sajoj një fjali, ti ke zgjidh problemin me te. Ke zgjidh gjithë jetën e këtij. Këtë s'e bën.
arsimimi jonë. Kjo është mund ndërhysh dhe. Ja shumë keq që them, po kjo është realiteti. Ashtu është, do të thotë të gjithë jemi dëshmitarë që nuk jemi në atë nivelin e duhur të arsimit, madje jemi shumë mbrapa në këtë aspekt, mirë po në përgjithësi pas luftës nuk është investuar në arsim. E aq më pak do të thotë në burimet informatave të cilat duhet me qenë përditësuara. Ta marrim shembullin e Singapurit që dalin shumë kohëve të fundit të parët në testin PISA. Çdo vit hedhin në mbeturina të gjitha tekstet mësimore për atë vit dhe krijohen tekste të reja. Çdo vit do të thotë ndryshojnë përmbajtjen e kurrikulës dhe ndryshojnë tekstet shkollore. Kjo është e stërmundimshme në një shtet të varfër. Po, dhe pastaj duhet implementimi nga mësimdhënësit të cilët... Po me tablet shkojnë ata në shkollë, shkojnë me çanta 10 kg Singapur. Nuk shkojnë me tekste fare. Me tablet shkojnë. Me tablet, hap tablet, është një monitor atje dhe s'ka nevojë fare të shtypen koti. Kjo është ajo informacioni që edhe u dha. Do të thotë që po shkohet drejt një trendi që tekstet shkollore të largohen, të ketë shumë libra, por jo një tekst shkollor. Do të thotë një mësimdhënës të merr burime të shumta të informatave, por jo të ketë të vetmin tekst shkollor, se kur kemi një tekst të vetëm për një lëndë, atëherë mësimdhënësi izolohet me atë tekstin. Unë mendoj që kësaj radhe, po shpresoj që do të kemi tekste alternative, ku mashtë nuk do të miratoj në konkursin e ri një tekst të vetëm të matematikës të gjuhës shqipe, por do të identifikoj më tepër opsione dhe mësimdhënësit do të zgjedhin tekste të lëndës nga shtëpi të ndryshme botuese dhe nuk do të bëhen së paku nuk do të bëhen robër të një tekste të shkollor. Përmbajtja të jetë tepër me rëndësi, edhe nëse i kemi këto tekste mësimore, uroj që të ecim tutje dhe të shkojmë edhe me tablet, zotri Zeneli. Mirë po, është e rëndësishme që edhe në tablet kemi këtë përmbajtjen që është shumë e rëndësishme për këto gjenerata që ndonjëherë po duken si eksperimentale. Nuk është edhe vetëm përmbajtja, është edhe aparatura pedagogjike e tekstit shkollor. Do të thotë një mësimdhënës në tekstin shkollor dhe një nxënës duhet të kenë mundësi që të zhvillojnë mendimin kritik dhe punën e pavarur. Teksti duhet jetë i tillë i thurur që jap mundësi mësimdhënësit të përdorë metodologji të ndryshme dhe e vën nxënësin në veprim. Do të thotë që ai vetëm mendoj dhe të nxjerrë dhe të analizoj përmbajtjen. Edhe përmbajtja qendrore që të jetë saktë shkencërisht, po ta keni parasysh në botë në tekstet shkollore të Shtetet Bashkuara të Amerikës një tekst i ka 4 autor ndërkaq që i ka 40 recenzent. Po, vetëm diçka. Më the në fillim që këto tekste janë bërë diku në vitin 2001. Po. Dhe sa gjenerata i bie? Jemi 2018, 17 vite. Po, 17 vite nuk është reaguar për tekste të tilla, as nga shoqëria. Përmendi zotri Zeneli një grevurie, nuk dua të dalem të ajo greva juaj. Jo, do ta bëj, ja. Besoj që... Se lyshe s'marin me shumë. Po, ne si shoqëri kemi reaguar vona, po, zotri Zeneli. Jo, gjithmonë kam reaguar unë. Po flasim për ne si shoqëri për përmbajtjen e teksteve shtatë vite pas. Është reaguar edhe me raste, po jo në këtë nivel. Më thonë, është reaguar me raste. është reaguar, jo, është reaguar me raste. Gjithmonë është raste, po hajde bëjmë, hajde bëjmë. Sepse nuk është që kanë kaluar këto faqe në shumë fëmijë. Po tash teknologjia e informacionit po e bën të vetën, rrjetet sociale, po është më e lehtë të përhapet lajmi dhe të depërtoj do të thotë deri në publik një informacion qoftë edhe më i thjeshtë. Nganjëherë kemi edhe reagime që janë edhe banale, për shembull skandaloze të thuhet për për atë këngën 2 dele 300 pare. Unë kam punu në këtë diskutim. Kam mendu para disa... Dikush thonte që është një këngë e vjetër, po që më pas është bërë... Unë po ja mendimin tim. Unë kam punu një kohë si mësuese. Do të thotë, dhe kur ka ardhur koha tek 2 dele 300 pare, nuk ju kam mësu fëmijëve, sepse fëmijë që teknologjisë edhe del shumë banale edhe mi mësu atë këngë fëmijëve. Nuk ishte edhe kuptim, nuk ishte ndonjë logjik, nuk mësonin asgjë prej saj, do të thotë, aspekti edukativ mungante në atë këngë dhe nuk ishte nevojë, melodia do të thotë gjithashtu nuk ishte se ishte atraktive për fëmijët, fëmijëve ju pëlqen klasës parë me lëviz, me kërcy përmes muzikës dhe kam anashkalu si kam pas kritika prej kolegeve
pse ke kalu, se do është me shku rend në për libër, por ja që prindërit nuk kanë reagu pse kam kalu atë këngë. Në anën tjetër kam mësu shumë këngë që unë i kam mësu si fëmijë prej mësusës time, ju kam mësu fëmijëve dhe nuk kanë qenë në për tekste, kam kërku prej arsimtarit muzikës që të interpretoj melodin dhe ashtu bashkë ju kemi mësu fëmijëve këngë, edhe ma të vjetra se ajo që ishte në libër. Ideja është që mos të bëjmë një reagim i cili nuk sjell dobi asgjë. Nuk është që është skandaloze ajo këngë. Do të thotë ajo këngë i mungon aspekti edukativ. Do të thotë nuk ka logjik, do të thotë kemi këngë të tjera. Ky do të jetë reagim, edhe reagimi do të me qenë ma. Do të diçka është interesante. Nganjëherë teksti është aq i thatë që s'ta mendja si është notat muzikore funksionalizoni jepë dimensione këtë tjera. Edhe do këngë, do tekste, për shembull Rita Ora, këto po të analizohen nisën kur gjatë, po jep shpirtin me muzikë, me nota, është diçka tjetër krejt, është diçka krejt tjetër. Ta marrim dy varg kështu, Xhamadani via via është Kosova Shqipëria. S'ka ka lidhje Xhamadani via via me Kosovën me Shqipëria. Duhet për rim. Duhet për rim, por nalë në gjithë e këndojmë kënaqemi. Është paradoks, ka lidhje në Xhamadani via via, është ma mizeri, ma diçka të mërshme se sa reagimi do të ka lidhje Xhamadani via via, çka Xhamadani me Shqipërinë e me Kosovën. Po duhet për rim, duhet për me kriju, do me thonë melodin, duhet me ton, notat. Edhe paka shumë me kap shpirtin se ne jemi popull euforik, folklorik, ku ta diun, edhe jenë kap disa elemente, po e analizove, është aq absurde, sa pikpyetja. Te kjo analiza, Zineri, se do të kaloj te kjo fusha e juaj pak, te këto tekste të cilat nuk janë shkollore, po janë të kërkuara nga mësimdhënësit, te këto lektyrat, te romanet të cilat i caktojnë ata. Thënë të drejtë, nuk ishin ndryshuar shumë prej kohës time, pse? Po, sepse arsimtarët... Nuk është se jam e vjetër unë, po... Arsimtarët i kanë lezuar nështë para një 40 vjetë, 20 vjetë, 50 vjetë, edhe ato i majnë men, që se i kanë majnë men, edhe tash imponojnë që është krejt një letërsi tjetër, është koha Harry Potterit, është koha... Pikrish kjo? është letërsi krejt tjetër, fëmija... Ndërsa aty ishte benjesën vetë, veroria... Benjesën vetë, kooperativat, ato që kanë qenë, ajo, unë e fola për letërsinë e realizmit socialist. Ende atje ke kecin bardhosh atje, po nalësht të dy varshit e keci bardhosh, ende ke ballistin aty në mënyrën ma negative. është një libër 17 faqe, është, po e habitesh, është aq e të mërshme, me të mërshme është se kjo e Po pra, është verorja, janë libra të ndryshëm që... Bardhës dhe lufta, asaj kohë është të mërshme, mos him, nëse këto nuk është problemi vetëm dhe më thanë tekstër shkollore, te ke dhe fjallorën e gjuhës, shumica fjalëve ende përdorën me arsutimin e logjikës komunizmit. Ende flitet për borgjezet, për pikpamje negative, për këto, për ato. Qëse ne kemi një borgjezi, është mrekullia e Zotit, ku ta formojmë atë borgjezi që është konkuruese me borgjezin botërore. E dini që ne jemi konkuruese në panarin e librit në Frankfurt në Paris, kemi kulturë, asë gjë s'dallon, sepse janë botuesit përgjegjës, jo ministria. Janë botuesit përgjegjës, e kanë lidhet me botuesit më të mirë, botuesit shqiptar, s'po përmend emra, s'po duhet të lavdrohen. Janë barazdleshëm me edicion Galimar. Besoni apo jo, gjysmore para se të komunikohet çmimi i konkurrit në Francë me 7 nëntor, unë kam dalë në Facebook, ky libër do ta fitoj çmimin. Unë di cili libër e merr çmimin për 2000 romaneve në Paris, nuk e di cili e merr ministrin ton, janë 3 romane. Pse nuk e din? Pse a është shok i këtij? A është shok i këtij? A është i asaj partie? A është i kësaj partie? A do të ministrin? A është dashnore e atij apo e këtij? Dhe kjo po më thoni që është arsyeja që nuk po ndrohen. Po natyrisht pa ndruvedia, pa qenë. Është interesant sepse mirë thash Zineri, është koha e Harry Potter dhe është një fat krize e të lexuarit. Ndoshta kjo është arsyeja pse fëmijët tash janë më të avancuar në kuptimin e kërkimeve që i bëjmë vetë, dhe ti thua është ta lexoj verorën apo një padosh të flasim për përmbajtjeve, sepse
ne me shumë knasi kemi lezuar këto libra. Po për shkak se po vjen një gjenerat tjetër, a duhej që dhe kjo pjesë të vinte ndryshe? Shikoni, edhe në këtë aspekt, mësimdhënësit janë të lirë. Unë për shembull me fëmijët e mi, mësuesit na kanë pyet prindërve në mbledhjen e prindërve, kanë prezantuar një listë të lektyrave shkollore dhe ne i kemi zgjedh vetë ato lektyra për fëmijët e tonë. Nuk është askush që përse madje kemi propozuar edhe tituj tjerë që nuk kanë qenë aty në listë dhe mësuesja i ka marrë parasysh dhe ju ka dhënë fëmijëve të lexojnë. Për shembull, ka prindër që kanë qenë më të informuar në aspektin e kësaj dhe nuk ka qenë me kurrikul e absolutisht jo, absolutisht jo. Është individuale. Është e lirë, prandaj mësimdhënësit nuk ka nevojë që të bëhen roborast lektyrave të cilat janë të vjetruara, të dalura nga konteksti aktual, por shikoni, problem i madh është leximi në tërë botën. Harry Potter, nëse i thua dhe sot fëmijët të lexoj, thotë kam pa filmin. Disa herë, do të thotë, ose ndonjë libër tjetër që mund të jetë më atraktiv për moshën. Kështu që çështja e leximit është problem global, ta themi, nuk është se jemi vetëm ne aty, ne jemi ndoshta gjithmonë të parët nga fundi në këtë aspekt, por është mësuesja i jep jetë çdo gjëje, do të thotë, edhe idesë për të lexuar, motivit të nxënësve për të lexuar. Rrallë ndonjëherë do të thotë ne shohim në klasë një orë leximi ose orë letrare. Do të thotë ku fëmijët i gëzohen asaj dite. Thotë kjo është ajo që ta ndryshojmë mendsinë e mësimdhënies teknike, do të thotë të bëhemi më të hapur, më fleksibil dhe më Po libra ka të adaptueshëm. Ka shumë libra, sot nëse ka diçka pozitive shoqëria shqiptare, Shqipërinë, Kosovë, Maqedoni, është industria e librit. Industria e librit sot është e barazleshme, nëse ka diçka pozitive, jo pse e njeh shumë mirë, jo. I jashtëzakonshme, s'ka që zbotohet sot qoftë Tiranë, qoftë në Prishtinë, konkurrente të mërshme, kuptimin e mirë të fjalës. Po ato libra mbesin depo. Kam depo libra sa drejtë kam. Nuk blen Ministria me një ron, Ministria e Arsimit e shkel ligjin, merrni ligjin për veprimtarinë botuese. Detyrohet Ministria e Arsimit çdo ditë blej libra për bibliotekat e shkollave. Kur s'ka blej? Kur, e them para kamerave. Kur s'ka blej Ministria e Arsimit libra për biblioteka. Kjo domethënë shkel ligjin vetë shteti, ligjin e vet që domethënë si janë ato bibliotekat e shkollave? Po duhet, sepse do të formohet biblioteka, duhet të jetë në rrjedha, sepse ju dini kur më thon libri është shtrejt, nuk ka libri shtrejt. 1000 libra në bibliotekë mund ta lexosh falas. Libri është shtrejt, derisa lexon falas. Kjo njëta ndodh në Francë, ndodh gjithkund. Unë kam marrë drejtën e kryeministit Francës librin që ka njerëzit që lexojnë. Ka qenë kryeministri aktual i Francës, Eduard Philippe, ka qenë kryetari i bashkisë në Avër, është në veri të Francës, pa luftën që ka baj me përhap librin në bibliotekat të shtetit është e pabesueshme. Keni heshtin, të ne po flasim për zonat urbane ku është niveli i arsimit, po pale ku është në për zonat mbrapa shpinës atje, një zotë e di çka bëhet, është të mërshme kur vjen në qytet, pastaj në studime, me lidhje pa lidhje, s'ka bëhet në fakultet shqyrësit. Nuk kemi ato rrjedha shqyrësit, nuk e dini. Nuk e kemi temë. Po natyrisht. Këto është problemi sa implementohet, ajo se Kosova gjithkohë sot me digitalizim. Se ka internetin edhe atje më e kodri. E ka, këtu është problemi, domethënë Paris e ke gjithkund. Se nuk e ke problemin e Parisit kurkund. Paris në çdo pjesë edhe në theth atje në majët majës edhe është e vërtetë. Ma nuk ka përjashtim, derisa interneti funksionon si e më periferi, je gjithkund në qendër. Edhe s'do ta kemi kompleksin e inferioritetit si shoqëri. Unë flas për botën e librit. Është gjëja më pozitive që ka letërsia sot në qoftë në Tiranë, qoftë në Prishtinë. Mirë pa na shkalohet, më njanohet nga shteti. Bibliotekat rrinë, i ruajnë do libra që bartën para 70 vjetë, 80 vjetë është e pabesueshme çfarë ka. Marrin tarë nga rroga ato rrinë. Smërzitet fare për fonde të reja. Ç'shëmban me qenë 1 vjet, 2 vjet, 3 vjet, 5 vjet me vonesë. Dhe ne jemi gati për të furnizuar këto biblioteka, më thoni. Po si jo? Të gjithë botuesit që janë në Kosovë. Si jo, po është problemi që ato tenderat krejt janë 20%, 20% jo andej kur në komunën time s'ka mujt me fitu në Prishtinë një tender. As konkurrojmë atje. Idiotisëm. Se kanë tenderu librin.
Është e vërtetë që gjendja e bibliotekave është e tmeshme, skandaloze nëpër shkolla, nuk është investuar në biblioteka shkollore, madje janë përjashtuar nga puna bibliotekistët të cilët kanë qenë të kaluar. Është përjashtuar pedagogu i shkollës, është përjashtuar bibliotekisti, është përjashtuar mjeku, do të thotë një sistem i cili veç ka ekzistuar, është rënu dhe tash jemi në shekullin 21 dhe na mungojnë do të thotë disa gjëra elementare. Është një shemb vetëm komuna e Prishtinës, nëse mund të përmendet si shembull i mirë që ka kriju disa kënde të leximit nëpër shkolla dhe ka fillu me i furnizu ato kënde të leximit me një ambient motivues. Kam qenë shumë kritik, se do të kam qenë shumë kritik. Vjen mirë që është ndërgjegjësu. Po mendoj që ka pas mund të merret si model edhe nëpër komunat e tjera që shkolla duhet të ketë këndin e leximit dhe mësimdhënësit duhet t'i motivojnë fëmijët që ta shfrytëzojnë këndin e leximit dhe ajo kohë e kaluar në lexim duhet të vlerësohet nga ana e mësimdhënësve. Më tepër do të thotë se sa investigimi nëpër internet e kështu me radhë. Nëse nxënësi i referohet një libri që e ka lexuar, ajo duhet të lartësohet nga ana e mësimdhënësit. Në anën tjetër duhet të kërkohet prej fëmijëve që t'i iken referimeve prej internetit, sepse janë burime të pasigurta e kështu me radhë. Ne inkurajojmë të thotë mësimdhënësit e rinj që ti motivojnë fëmijët të lexojnë dhe ta vlerësojnë kur dikush lexon, që mos mbetet ajo që fëmiu që lexon është në një gjendje të barabartë me atë që nuk lexon fare libra ashtu më radhë, të jepen shpërblime, të motivojnë, ka do thotë mënyra të ndryshme, të motivojnë fëmijët edhe nga ana e prindërve që për ditëlindje të dërgojnë fëmijëve, shokëve, shoqeve një libër dhuratë dhe jo të blejnë dhurata të shtrenjta. Kanë marrë libra dhuratë. Ka qenë gjëja më shenjtë, sot kush zgjidhet për atë. Edhe detyron ligji. Ministria e Arsimit do ta lexojë ligjin në bibliotekat, ligjin për ribotuesit. Nuk blen libra, e detyron ligji. Do të harrojmë as të citejmë zotrin Zeneli, faleminderit që ishit prezent në studion e emisionit Imazh, zonja Majlinda, faleminderit për opinionet e juaja. Po shpresojmë shumë që nuk do të flasim për tekstet e tilla, thënë të drejtën nuk na bën të ndihemi mirë as si prindër as si shoqëri që fëmijët tanë, gjeneratat e ardhshme të mësojnë diçka të tillë ku ka ndasi gjinore apo vendime për komunitete të ndryshme. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, po e përfundojmë këtë pjesë të emisionit Imazh. Imazh vjen sërish nesër duke filluar nga ora 17:15 me ju do të jem unë dhe deri atëherë mirëmbëjtje, ndërsa në vazhdim qëndroni ende me programin e RTK-s. Thank you.